Tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit përshkallëzuan ndjeshëm pas vrasjes së kreut të forcave elitë Quds në Iran, Qasem Soleimani. Irani u zotua për kundërpërgjigje të ashpër dhe nuk humbi kohë para se të sulmonte dy baza ushtarake në Iran. Australia nuk po gjen paqe nga aferi I flakëve. Bilanci I zjarreve që vjon prej muajsh në shtetet e Walesit, Ri Jugor dhe Viktorias është mbi 2000 banesa të djegura, miliona hektar sipërfaqe pyjore të shkrumbuara, 25 viktima dhe gati 1 miliard kafshë të ngordhura. Duka dhe dukesha e sas se heqin dorë nga funksionet mbretërore, Princi Harry dhe bashkëshortja Meghan njoftuan se do të jetonin tani e tutje mes Amerikës së Veriut dhe Britanisë së Madhe. Për këto dhe zhvillimet të tjera, do të flasim sot në Ditarin Ndërkombëtar me mua Rosalba Bejdo. Tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit përshkallëzuan që prej ardhjes në pushtet të Donald Trump, presidenti amerikan të roqi Shtetet e Bashkuara nga ujdia bërthamore e arritur me shumë mund në vitin 2015 dhe nisi një fushat të egër sanksionesh kundër Republikës Islamike. Pas një kohë të shkurtër paqeje, dy rivalët ju rikthyen përplasjeve të vjetra. Nga kërcënimet u kalua shpejt tek incidentet, si ato në gjirin e Hormuzit, ku kalon një pjesë e konsiderueshme e naftës botërore, por tensionet do të kulmonin në ditët e para të vitit 2020, kur Shtetet e Bashkuara njoftuan vrasjen e njeriut të dytë më të pushtetshëm të Iranit, generalit Qasem Soleimani. Për Washingtonin ai ishte një terrorist, përgjegjës për vdekjen e shumë ushtarëve amerikan në rajon. Irani u zotua për hakmarrje të ashpër dhe ende pavarosur Soleimanin goditi 2 baza amerikane në Irak, ndërsa bota mbajti frymën me frikën e një lufte të re. Sinjalet për te Atlantikut treguan se për momentin lufta nuk është një opsion. Kronika në vijim e përgatitur nga Xhevair Qardaku ju njeh me një kronologji të ngjarjes. Tensionet mes Iranit dhe Amerikës ishin ekzistente, por ky zhvillim solli përshkallëzimin. Rrethimi ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Irak nga manifestues të dhunshëm pro-Iranit bëri që administrata e presidentit Donald Trump të zhvillonte një operacion që do të trazonte lindjen e mesme. Me 3 janar, Pentagoni njoftoi se generali I Gardës Revolucionare të forcave elitë të Iranit, Qasem Soleimani, ishte vrarë gjatë një sulmi ajror në aeroportin e Bagdadit, lajm që shumë shpejt do të konfirmohej me krenari edhe nga vetë Trump. Ne vepruam për të ndaluar një luftë, jo për ta filluar një të tillë. Pikërisht hashtagu lufta e tretë botërore u bë trend jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në diskutimet e shumta të analistëve në ekranet e televizioneve ndërkombëtare. Reagimi I ashpër dhe I pamëshirshëm ishte pjesë e retorikës së liderëve kryesor të Iranit. Ajatullahu Ali Khamenei u zotuan me kundërpërgjigje të shpejtë, ndërsa në parlament dhe në të gjithë vendin mbizotronin thirrjet vdekje Amerikës. 3 ditëzie kombëtare u shpallën në Iran dhe lamtomira e fundit për generalin Soleimani do të rezultonte në një tragjedi ku mbi 50 persona humbën jetën duke shkelur njëri tjetrin. Kjo I dha kohë regjimit të qeverisë islamike për të thurur operacionin e kundërpërgjigjes, të pagzuar me emrin Soleimani Martir. 10 raketa balistike iraniane ndriçuan qiellin e Irakut në Al-Asad dhe Erbil, ku gjendeshin 2 baza të rëndësishme ushtarake amerikane. E ndërsa tymi e flakët e shpërthimeve nuk ishin larguar ende, Teherani dhe Washingtoni dukej se po shkonin drejt një konfrontimi të armatosur. Por realiteti ishte tjetër. Irani kishte njoftuar qeverinë e Irakut për kohën dhe lokacionet që do të bombardoheshin për të shmangur viktimat. Stuhia do të sillte qetësinë. Presidenti amerikan Donald Trump nga shtëpia e bardhë foli për paqe, ndërsa njoftoi se nuk do të ketë luftë me Iranin. Madje u shpreh I hapur për negociata dhe tha se dëshiron më të mirën për popullin iranian. Nga ana tjetër edhe qeveria e Teheranit ka ulur tonet. Burimet të inteligjencës amerikane bën më dije se regjimi I Iranit ka urdhëruar të mos sulmohen më pozicionet e ushtrisë së Shteteve të Bashkuara. Po cilat ishin disa prej reagimeve dhe deklaratave më të rëndësishme të këtyre ditëve? Ministri I Jashtëm I Iranit Javad Zarif tha se vrasja e Qasem Soleimanit ishte një akt lufte, do të përgjigjemi në mënyrë të ashpër, tha ai. Presidenti amerikan Donald Trump replikoi: "Nëse ata do të sulmojnë, diçka që ne nuk ua sugjerojmë, do të godasim edhe më fort nga që kemi bërë deri më tani." Ajatollahu Ali Khamenei tha ndër të tjera:
I dham një shuplak në fytyrë Shteteve të Bashkuara. Aksione të tilla ushtarake nuk janë të mjaftueshme. Është e rëndësishme të japim fund pranisë së korruptuar të Shteteve të Bashkuara në rajon. Ka reaguar edhe Benjamin Netanyahu, kryeministri i Izraelit, pas kërcënimeve se do të sulmoheshin fort aleatët e Shteteve të Bashkuara. Cili do që do të përpiqet të na sulmoj, do të përballet me goditjen më të fortë të mundshme. E theksojmë fort, tha Netanyahu, qëndrojmë në krah të Shteteve të Bashkuara. Gjithashtu ka reaguar Ursula von der Leyen, presidente e Komisionit Evropian. Ajo tha se kriza aktuale prek jo vetëm rajonin, por të gjithë ne. Përdorimi i armëve duhet të ndalet për t'i hapur rrugën dialogut, ishte deklarata e Ursula von der Leyen. Por ndërsa presidenti i Shteteve të Bashkuara doli krenar para popullit amerikan, duke thënë se nuk ishin pasur asnjë viktim në radhët e ushtarëve amerikan, kostot e kësaj gare muskush duket se i paguan qytetarë të pafajshëm. Në një zhvillim dramatik, informacionet e inteligjencës sugjeruan se një avion ukrainas me 176 persona në bord ishte rrëzuar jo si pasojë një defekti teknik, por nga një raket iraniane. Ishte një raket iraniane ajo që rrëzoi avionin ukrainas me pasagjerë pranë Teheranit. Pohimi tragjik erdhi nga një sër udhëheqësish perëndimor, të cilët i referohen të dhënave të inteligjencës. Kryeministri kanadez Justin Trudeau tha se kishte siguruar informacione nga burime të ndryshme që sugjeronin se avioni ishte qelluar me shumë gjaz gabimisht nga një raket tokajër. Autoritetet kanadeze dhe britanike kërkuan një hetim të plotë për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Lajmi do të rëndis familjarët e viktimave të kësaj tragjedie të pa imagjinueshme. Kemi informacione të inteligjencës nga burime të ndryshme, përfshirë nga aleatët dhe shërbimet tona të zbulimit. Të dhënat sugjerojnë se avioni u rrëzua nga një raket tokajër e Iranit. Ka shumë mundësi të ketë qenë një akt i paqëllimshëm. Mes 176 personave që gjendeshin në bordin e avionit ukrainas, 63 ishin kanadez, por Irani refuzon të pranojë autorsinë e ngjarjes. Tragjedia ndodhi pak orë pas Irani goditi 2 bazat ajrore ku ishin pozicionuar trupat amerikanë në Irak. Mediat në Shtetet e Bashkuara spekuluan se koha e rrëzimit të avionit sugjeron se ai mund të jetë ngatëruar me një avion amerikan lufte. Televizioni CBS citon burimet e inteligjencës të thonë se satelitët kishin evidentuar sinjalet infra të kuqe të 2 raketave, të ndjekura më pas nga një shpërthim, ndërkaq Newsweek citoi zyrtar të lartë të Pentagonit dhe zbulimit në SHBA, sipas të cilëve Boeingu ukrainas ishte goditur nga një raket tore prodhuar në Rusi. Presidenti amerikan Donald Trump deklaroi të njëjtën se kishte dyshime mbi atë që i kishte ndodhur avionit, mes tensioneve në rritje me Shtetet e Bashkuara pas vrasjes së generalit Qasem Soleimani. Irani tha fillimisht se nuk do t'i dorëzonte kutitë e zeza të avionit, por më vonë një zyrtar iranian deklaroi se kishin ftuar Shtetet e Bashkuara dhe prodhuesin e avionit të merrnin pjesë në hetime. Shqipëria e gjeti veten të përfshirë në mesin e këtij konflikti të frikshëm, pasi Ayatollahu Khamenei përmendi një vend të vogël të pabesë në Europë, që siç tha bashkëpunon me terroristët duke komplotuar kundër Iranit. Por sa i rrezikshëm është Irani dhe a ka ndonjë mundësi që edhe ne të bëhemi shënjestër e zemërimit të regjimit Ayatollahut? Për këtë folëm me generalin amerikan Michael Barbero. Ndjekim prononcimin e tij për Ditarin Ndërkombëtar. Jo, nuk do të ketë një luftë me Iranin. Irani e di se kjo nuk është në interesin e tij. Qëllimi kryesor i udhëheqësve të këtij vendi është mbijetesa e regjimit. Dhe ata e dinë se nëse shkojnë në luftë me Shtetet e Bashkuara nuk do të mbjetojnë. Por as ne nuk kemi ndërmend të nisim një luftë, nuk është e nevojshme. Megjithatë duhet thënë se ata janë shumë të rrezikshëm. Vitin e kaluar sulmuan anijet ndërkombëtare që transportonin naftë, rafinerinë e madhe të naftës në Arabinë Saudite Aramco dhe ndërmorën një sër aktesh të tjera provokuese në rajon. Sa i përket Ballkanit, nuk pres ndonjë aksion të Iranit në Ballkan apo Shqipëri. Mendoj se është admirueshme ajo që bëri Shqipëria me mujahedinët duke i pranuar këtu, në një akt humanitar. Por jo, nuk mendoj se Irani do të veprojë këtu. Ata janë shumë të kujdesshëm dhe nuk mendoj se do të bëjnë diçka të papërgjegjshme. Por thonë këtë, i kërkoj miqve shqiptar të tregojnë vigjilent dhe të forcojnë shërbimet e antiterrorit dhe mbrojtjes kibernetike. Por nuk pres një sulm këtu nga Irani. Have your counterterrorism and cyber defense is very strong, but I do not expect an attack here from Iran.
Mbi zhvillimet në lindjen e mesme, rrezikun e një lufte të re dhe ndikimin që mund të ketë konflikti në vendin ton, biseduam edhe me ekspertin e çështjeve të sigurisë dhe njohësin e situatës në lindjen e mesme zoti Alban Dafa. Ju ftoj të ndiqni intervistën. Tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit janë rritur ndjeshëm që prej ardhjes së Donald Trumpit në pushtet. Kulmuan javën e kaluar me vrasjen e generalit iranian Qasem Soleimani. Soleimani ka qenë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara që në vitin 2007. Pse tani sulmi? Janë dy pista kryesore që janë të publikuara të paktën deri tani. Njëra që lidhet me një sulm në Kirkuk, i cili çoi në vdekjen e një kontraktori privat ushtarak amerikan, dhe ka edhe një test tjetër që ka të bëjë me një sulm të mundshëm që general Soleimani kishte planifikuar, i cili do të kishte pasoja të rënda për diplomatët dhe ushtarakët amerikanë në rajon. Këto janë versionet e Shteteve të Bashkuara. Gjithashtu ka edhe një version paksa të ndryshëm nga ana irakene dhe nga iranianët gjithashtu, që ka të bëjë me rolin e tij në Irak. Dhe ky rol është i lidhur më shumë me ndërmjetësimin që pritej që ai të bënte për një marrëveshje ose diskutimet që ishin duke zhvilluar të fshehura deri diku, jo shumë të publikuara, midis Arabisë Saudite dhe Iranit. Mendohej, dhe kryeministri iraken ka konfirmuar këtë, që general Soleimani ditën kur vra do të takoheshin me kryeministrin iraken për të dorëzuar përgjigjen e Iranit ndaj një propozimi që kishte bërë Arabia Saudite për shtensionimet e mundshme në rajon. Zoti Dafa, ka zëra që pretendojnë se Trump goditi tani pikërisht për faktin sepse mendon që Irani është më i dobët se kur në këto momente. Si mendoni ju? A është i dobët Irani tani? Sanksionet normalisht që kanë dobësuar. Nuk ka asnjë diskutim për këtë. E kanë dobësuar tmerrsisht ekonomikisht, jo vetëm në aspektin e investimeve, por edhe për pamundësinë që i kanë bërë për shitjen e naftës. Por gjithsesi, nuk mendoj se Irani është mjaftueshëm i dobët në këtë kontekst që të mos jetë në gjendje që të përgjigjet, sepse ka treguar edhe më përpara, kundërpërgjigja më e fundit ka qenë sulmi ndaj një droni amerikan. Edhe vazhdimi i qëndrimit të tyre në Siri, shtetit Al-Assad, gjithashtu roli i tyre në Liban, do të thotë që pavarësisht dobësisë ka një vijimësi të politikës së jashtme iraniane, e cila është në një farë mënyrë përgjigje dhëm për dhëm. Irani u zotua për hakmarrje dhe në fakt pak ditë më parë goditi 2 bazat amerikane në Irak. Megjithatë, të dyja palët kanë sinjalizuar së fundmi që nuk e duan një luftë. Por sa do të ndikojnë tensionet në rajonin e lindjes mesme dhe cilat do të jenë vendet më të ekspozuara? Mendoj është e vërtet që asnjë palë në lindjen e mesme, të paktën nga deklaratat që kanë dhënë, nuk do luftën, dhe mendoj se as amerikanët dhe as iranianët e duan luftën. Por nga ana tjetër, SHBA-ja është e vendosur që të kufizojë me sa mundësi të ketë dhe po përdor të gjitha mundësitë që ka në dispozicion për të kufizuar shtrirjen hegemonike të Iranit në rajon. Për sa i përket Kosovës, nuk mendoj se është çështje vetëm tek përplasja midis SHBA-s dhe Iranit. Çështjet mendoj se janë shumë herë më komplekse se aq, që kanë të bëjnë me dinamikat e brendshme që ka secili shtet, qoftë Siria, qoftë Libani, qoftë Jemeni. Në skenarin e një lufte, sa të përgatitura do të ishin Irani dhe Shtetet e Bashkuara? Si që thash, mendoj se asnjë nuk e do luftën dhe nuk mendoj se janë të përgatitura për një luftë ndaj njëra tjetrës. Janë përgatitura për të vazhduar operacionet që janë në vijim duke u zhvilluar
nuk mendoj se janë të përgatitura për luftë ndaj njëra tjetrës. Si mendoni, a do të mbërri zemërimi i Iranit deri në vendin ton? Ajatollahu Ali Khamenei ju referua Shqipërisë me tone kërcënuese për faktin se ka mikpritur mujahedinët opozitarë të regjimit. Si interpretoni deklaratën? Mendoj se mujahedin e Halk, që është struktura e cila ndodhet në Shqipëri tashmë, që është vendosur prej Irakut, nuk paraqet rrezik imediat për Iranin, dhe mendoj se zhvendosja e tyre prej Irakut në Shqipëri është pozitive për ta, sepse duke qenë në Irak, potenciali për të ndërmarrë sulme të armatosura ose sulme terroriste ndaj shinjestrave iraniane ishte shumë herë më i lartë. Sigurisht që mujahedin e Halk nuk është një kërcënim me të vërtet ushtarak duke qenë në Shqipëri, por është më shumë një kërcënim ideologjik. Dhe mendoj se edhe deklaratat janë në vijimin e një propagande, e një tendence delegitimimi ideologjik më shumë se sa është ushtarak. Po ne, a jemi të rrezikuar? Nga Irani? Duhet të ndihemi të rrezikuar? Mendoj se ne duhet jemi më të informuar se cilët janë njerëzit që kanë ardhur në vendin tonë, pasi ka raporte nga organizata si Human Rights Watch për shkeljet e drejtave të njerëzit. Mendoj se gjithashtu duhet jemi më të informuar rreth marrëveshjes që ka mundsuar ardhin e tyre këtu. Aq më tepër kur flasim për një ashpërsi të toneve, që sigurisht nuk mendoj se do të përkthehen në veprime armiqësore ose veprime ushtarake, por gjithsesi informacioni është i rëndësishëm për të patur. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Që prej muajit shtator të vitit të kaluar, Australia përballet me zjarret më shkatëruese në dekada. Stina e verës rezultoi një feri vërtet në tokë për këtë kontinent. Imazhet që vijnë nga shteti i kangurëve janë vërtet apokaliptike. Flakët e fuqishme që shkuan deri në 70 metra lartësi janë përhapur me shpejtësi, të ndihmuara nga thatësira dhe errat e forta. Vatrat e zjarrit kanë vrarë dhjetra persona, miliona kafsh, kanë shkrumbuar mijëra banesa dhe kanë djegur miliona hektar tokë bujqësore dhe pyje. Zjarfiksit, por edhe vullnetarët e shumt e kanë të pamundur të mposhtin dhe parandalojnë përhapjen e flakëve. Kartolina aktuale që vjen nga Australia sigurisht që e ka dëmtuar turizmin. Qindra mijëra persona janë larguar nga ky kontinent, ndërsa të tjerët sfidojnë të nxehtin me temperatura deri në 50 gradë Celsius. Shumë prej tyre kritikojnë qeverinë, me kryeministrin Scott Morrison, që braktisi vendin e përfshirë nga emergjenca me zjarret për të pushuar në Hawaii bashkë me familjen. E ardhmja për këtë kontinent nuk duket aq e mirë, duke marrë parasysh efektet negative që sjellin ndryshimet klimatike. Mijëra vetë në Australi kanë mbetur të pastre si pasojë e zjarreve të paprecedenta. Qytetarët shohin me dëshpërim se si flakët po u glabërojnë gjithçka kanë dhe presin me frikë të nesërmen. Jam shumë i lumtur që askush nuk u lëndua, madje as macja ime, e cila është shumë e mirë, nuk mund ta ndaloj dot tragjedinë. Ishte si një bombë zjarri. Gjithçka doli jashtë kontrollit, vërtet e frikshme. Është periudha më e frikshme që kam kaluar në jetën time. Niveli i ankthit është aq i lartë sa nuk isha në gjendje të dilja nga shtëpia. Duhet të evakuoheshim të dielën në 4 të mëngjesit nga banesa. Urtymi ishte aq i dendur sa nuk mund të shihnim asgjë. S'kam qenë kurrë më e frikësuar. Pamjet katastrofike që vijnë çdo ditë nga Australia kanë mallëngjyer botën. Mobilizimi ka qenë masiv, kryesisht nga yjet e botës së spektaklit. Bota po shehet me rruar se si zjarret po shkrumbojnë sipërfaqe të tëra në Australi, duke lënë pas shkatrim masiv. Qytetarë brenda dhe jashtë vendit, përfshirë politikanë dhe yjet të botës së spektaklit, janë vënë në lëvizje për gjetjen e mënyrave për të ofruar mbështetje. Kontributet të rëndësishme kanë premtuar bizneset e mëdha në vend, por disa prej shumave më të majme
kanë ardhur nga hyjet e spektaklit. Komediania Celeste Barber arriti të grumbullonte $20 milion fonde në vetëm 48 orë. Këngëtarja amerikane Pink, ylli australian i popit Kylie Minogue, aktoria fituese e çmimit Oscar Nicole Kidman, Elton John dhe aktori australian Chris Hemsworth janë mes atyre që kanë dhënë donacione më të mëdha. Aktorët Russell Crowe dhe Cate Blanchett shfrytzuan fjalimet e tyre në Golden Globes për të adresuar krizën e zjarreve në Australi dhe ndryshimet klimatike, të shumta mesazhet në rrjetet sociale. Aktoria Margot Robbie postoi një thirrje emocionuese në Instagram duke publikuar foto të fëmijërisë së saj në Australi. In Australia growing up, these are my family albums. It's making mud pies. Ndryshimet klimatike konsiderohen si pjesërisht përgjegjëse për situatën e krijuar në Australi. Rekordet e temperaturave janë thyer për disa muaj me radhë, ndërsa thatësira po zgjat përtej çdo parashikimi. Por ashtu si klima ka ndikuar tek zjarret, edhe zjarret po diktojnë klimën, mendon meteorologja Tanja Porja. Ka një lidhje reciproke ndërmjet ndryshimeve klimatike dhe ngjarjeve të motit ekstrem, sepse ky është faktori në fakt që shkaktoi dhe zjarret e mëdha në Australi. Gjatë kësaj vere në Australi, duke qenë se Australia është në stinën e verës, ka patur temperatura ekstremisht të larta, jo se nuk ka patur vitet e tjera, por këtë vit temperaturat në pjesën më të madhe të Australisë kanë shënuar 41 gradë, 41 në fakt deri në 46 gradë, ndërkohë që ka patur 3 ditë në të cilat pjesa më e madhe e Australisë dhe kryesisht ajo qendrore ka patur temperatura deri në 50 gradë Celsius. Këto janë temperatura ekstremisht të larta, të cilat kanë thyer rekordet e mëparshme të vlerave ekstremisht të larta në Australi dhe ky ka qenë shkaku kryesor i zjarreve në Australi dhe sigurisht më pas e ndikuar edhe e ndihmuar më saktë edhe nga faktorë të tjerë atmosferik si prezenca e vazhdueshme e erës me një shpejtësi të caktuar të paktën mesatare ka bërë që zjarret jo vetëm të shkaktohen nga temperaturat e larta, por edhe zjarret të vijojnë për ditë të tëra për shkak të erës e cila transportonte flakët nga njëra zonë në tjetrën dhe ka ndodhur kjo që mijëra hektar me tokë dhe kryesisht bujqësore dhe pyjore është dëmtuar nga zjarret, gjë e cila është pasojë ndryshimeve klimatike, por edhe vetë ky dëmtim i këtyre sipërfaqeve të mëdha pyjore do të jap efektin e vet në një periudhë afatgjatë në të ardhmen e klimës në Australi. Dhe jo vetëm në Australi, por duke futur këtu edhe zjarret në Amazon që kemi patur gjatë kësaj vere, por edhe zjarret në stepat e Siberisë dhe pyjet e Siberisë, pra dëmtimi i këtyre pikave strategjike, gjeografike në shkallë globale do të sjellë ndikimin e vet në një periudhë më afatgjatë të klimës dhe të kushteve të klimës në shkallë globale. Harry, princi rebel i Britanisë së Madhe, nuk ka pasur kurrë një marrëdhënie të mirë me të qenit pjesëtar i familjes mbretërore. Në qendër të vëmendjes për një numër skandalesh që nga koha e adoleshencës, e vulosi antikonformizmin me martesën e tij me Meghan Markle, një aktore afroamerikane, por nuk u mjaftua me kaq. Së fundmi çifti njoftoi se do të riqej nga detyrat mbretërore dhe se do të ndante kohën mes Amerikës dhe Britanisë së Madhe. Duka dhe dukesha e Sussex tronditën botën të mërkurën, kur njoftuan se do të hiqnin dorë nga rolet e tyre si pjesëtar të familjes mbretërore. Harry dhe Meghan njoftuan gjithashtu se do të ndanin kohën e tyre mes Britanisë së Madhe dhe Amerikës së Veriut. Në një deklarat, djali i dytë i princit Charles dhe bashkëshortja e tij amerikane thanë se e kishin marrë vendimin pas disa muajsh reflektim dhe diskutime. Ne synojmë të tërhiqemi nga roli ynë si antar të familjes mbretërore dhe të punojmë për t'u bërë të pavarur financiarisht, duke vazhduar të mbështesim plotësisht madhërinë e saj mbretëreshën. Me inkurajimin tuaj, veçanërisht gjatë viteve të fundit, ne ndihemi të përgatitur për të bërë këtë ndryshim. Tani planifikojmë të ndajmë kohën tonë midis Mbretërisë së Bashkuar dhe Amerikës së Veriut, duke vazhduar të respektojmë detyrën tonë ndaj mbretëreshës dhe Commonwealthit. Njoftimi duket se ka lënduar familjen mbretërore. Sipas BBC-s, Harry dhe Meghan nuk u konsultuan me pjesëtarët e tjerë të familjes dhe për ta vendimi ka ardhur si një rufe në qiell të hapur. Kjo për analistët është shumë e çuditshme. Ka nga ata që e krahasojnë sjelljen me atë të nënës së ndjerë të princit Harry, princesha Diana. Shenjat se çifti ishte i pakënaqur me jetën brenda familjes mbretërore kanë qenë të dukshme prej disa muajsh. Në tetor, dukesha e Sussex nisi procedurat ligjore kundër tabloidit Mail on Sunday, pasi ky i fundit publikoi një prej letrave të saj private.
Në atë kohë, Princi Harry tha se bashkëshortja e tij ishte bërë viktima e fundit e shtypit britanik pas një fushate propagandistike të pamëshirshme. Opinioni publik në Britaninë e Madhe u trondit nga lajmi i papritur i dukës dhe dukeshës së Sussex. Për analistët, Harry është treguar i papërgjegjshëm, ndërsa vendimin për të mos e njoftuar mbretëreshën e cilësojnë si të pabesueshëm. Antari i fundit i familjes mbretërore që ndërmori një veprim të ngjashëm ishte Eduardi VII në vitin 1936 në mënyrë që të martohej me Wallis Simpson. Ky u cilësua si një akt i ulët nga familja mbretërore. Natyrisht nuk mund të heqim paralele me Harryn si trashëgimtar i gjashtë për fronin, por mënyra se si e gjitha kjo u menaxhua dhe fakti që mbretëresha nuk dinte gjë është vërtet i pabesueshëm. Harry dhe Meghan nuk kërkojnë popularitet. Harry vazhdon të përndiqet nga ajo që i ka ndodhur nënës tij Diana. Duket qartë se të dy ata nuk janë të lumtur me rolin mbretëror, por duke mos kërkuar këshilla për veprimet e tyre, tregojnë papërgjegjshmëri. Kemi ardhur në fund të Ditarit Ndërkombëtar për këtë javë. Fundjavën e ardhshme do të shpletojmë faqet e reja. Na ndiqni.